jam shpët zjarët. Ha? Në shpët zjarët ti. Zbëjmë më fotë. Ja, absolutisht. A ki bëjmë në? Mërë më të i dalë më. Pse, keni frikë ke fotët? Ne mund të bëjmë, që të mërë një. Oke, hajde, hajde jashtë. Vazhdo. Vazhdo të utëm. Oke, pra, oke, në regullë. Po të lë bërë më zyre. Vazhdo jashtë, oke. Jashtë zyre. Oke, jashtë zyreve. Unë nuk mërë aty. Pa të lutëm, shumë të nuk lejohet. Po në regullë nuk lejohet. Hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, që të thanen, kalo. Që të thanen. Që të thanen se kam me që. Fol, që të thanen. Unë thanen, je kuna njësit që rinë lullisht, ke arë me për i shenin, unë lullisht. Kam kërë të i nejë si tonë që të dërë të shkodë. Po. Edhe... A të kanë dhënu? Më kanë kapë si 700 desin puna ligjit. Unë nuk e di sa është me nejë, sa është e lullu me me nejë lullishtë. Unë kam marë për me prit vajzën teme, me i dalë për para, vajzë teme. Më kanë marë si 700 desin, se banë protesta e diramës. Po. Që të thonë në këtu? Këtu më futën mund burë, këtu të Beruca, edhe unë i thaqë, nuk e një futë gabim, se unë nuk i kam bërë gjakuj, edhe këta... Për protestën, që të thanën vazhdim? Thanën mu për protestën, ke kanë protestë, je me shëje ku di unë punë aty, në më kanë kapë mu, më kanë shigjitu, se kam kanë protestë, unë nuk i kam shokë këta policë. A i ke shoti? Asë një, ti hapin kamra, ti hapin... Që i ke thanë momentit që të kanë marë? I kam thanë, unë jam të i prit vajzën teme, se është në punë, 8-10 dhe në 4. Pa. Ata më kanë përlemru mësë me rajtë pra zotit, dyte i herë më kanë thanë mu mësik, unë i kanë thanë më duke, do më hanë e puna lishmet, me ne lullisht mu ato. Rejnë. Ato. Unë kam ne lullisht, si rinë tënë qytetarët, asë nuk i kam sha, asë nuk i kam fry. Hajde. Kështu si unë i kërkoj në nërkomtarve, edhe i tash më shku aty të, star, të këta televizoret, edhe me shku me ju ka të zu, ashtë e dejt apo jo, me më fut mu në burkë si invalid. Në regullë.